nga shtatori deri tani, ka qenë lëvizje kotfare, hyjnë nga dritare, dritare digjikarike, digjiletër. E dhunshme, destabilizuese për vendin. Jo, nuk është puna aty. Puna është çfarë synon ajo? Ajo synon prodhoi një situatë funksionale. Si lexojmë tani çfarë bie rrotull tani fyt destabilizuese për vendin thotë. O vlla, a thotë rrethëmëlimi do bëjmë revolucion? A sa Flamunoka do të shkojë pas? A sa Flamunoka franon? Jo, vlla, jo. A sa do të shkojë? Jo. Ato janë bërë për komisionet e timore, komisioni shëndetësisë nuk do mblidhet katër herë. Spakun do ta shkrijmë. Bëri komision për Timsin, u arrestuan drejtorit Timsit. Për me këto fakte se gazetarët nuk do të bëjnë këto gjëra. Jo, merreshti me këto gjëra, s'ka fare. Nuk do të bëren fare. Që gjuha e rrethmëlimit. Orion, bim dakord që gjuha e rrethmëlimit është anihiluese, asgjësuese, për buzë. Nuk është kjo. Tani po lesi kemi bërë debat bash. Po, po, kjo është kjo. Tani edhe herë. Shiko faktet aty tani. Orion. Unë nuk po analizoj fakt, po analizoj çfarë thot Freedom House. Edhe them që Freedom House ka këtë këngë. Ky është këngë Freedom House. Thotë Shqipëria është një vend me problematika të thella me demokracinë. Ta pranova atë, tani do shkojmë te destabilizimi. Tani do analizojmë Shqipërinë apo Freedom House-in. Jo, por e ka thënë Freedom House destabilizimin. Një tarzova që e ka thënë që në 2022. Ka shumë si gjë. Pra, jemi dakord që Freedom House-i bën një diagnozë nga këndi vet. Cilë është kjo diagnozë që Shqipëria është i vend jo demokratik? Ma është drejta për gabuar, atë diskutojmë. Tutëm. Unë mendoj që ka drejtë, la kështu Shqipëria është i vend jo demokratik. Gjithashtu mendoj që reforma në drejtësi është jetike, me rëndësi të pa negociueshme për jetën politike të këtij vendi. Po, teori po, po jo kjo. Rrethëmëlimi nuk do reformën drejtësi. Edhe ashtu mund me terma të tmerrshëm reformën në drejtësi. A bim dakord këtu për këtu bëjmë debat. Ashtu. Tani, a ka drejtë apo Freedom House? Kish debati unë mendoj që Freedom House po ka të drejtë. Edhe unë mendoj se ka drejtë sepse me të vërtet, lëvizja e rrethëmëlimit nuk synon pushtet politik, nuk synon të jetë alternativë qeverise, synon vetëm të bllokojë dhe të pengojë reformën në drejtësi. Mbasi u Shqipëria, mbasi u mor Berisha i Burgos, mbasi u mor Berisha i Burgos. Un po bëj një vetë propozim në mod dëshmim time si një studios modest i shkencës politike, si pedagog për disa vite i kësaj pune. Shqipëria, në gjykimin tim, është një regjim me rend të kufizuar, kështu thotë kjo profesor Douglas North. Kjo do të thotë grupe të caktuara të kemi organizuar. Grupe të caktuara kanë interesë biznesi. S'kemi asnjë debat këtu, më e kemi në rregull. Se kemi këtu debati, më e kemi te kur të mbaroj unë do fushi këtë. E kemi te rrethëmëlimi për raporti me SPA. Grupe të caktuara politike, edhe politike. Grupe të caktuara edhe politike. Nuk lejojnë askënd të hyjnë në këtë terren dhe këto grupe në proporcion me aksesin për dhunë. Në proporcion me potencialin për dhunë, nëse bëjmë me potencialin që kanë për dhunë, marrin renta dhe privilegje politike dhe ekonomike. Dhe këto lloj grupesh prodhojnë një regjim të mbyllur, një regjim të mbyllur ku janë koalicion në anas të mbushur një tjetrin sepse nuk duan që të bjerë këto regjimi. Edhe unë mendoj se edhe rrethëmëlimi po ka një pjesë e këtij koalicioni. Dhe të shqetësimi do me thënë për shqetësimi Rama me Berishën, bëj koalicion kundër Spakut që Berisha që Berisha të ri burgosur, e po ka vash me këto mos jena në zanat fyet inteligjencë. Sali Berisha ka nisi lëvizje, ka mundsi. Po çfarë flet? Ora, un jam. Po jam rreth po ta them. Un jam brenda se ti. Cila është marrëveshja? Arjon, un jam brenda se ti, më brenda se ti këtyre punëve. Po Sali Berisha ka nisi lëvizje. Në moment caktuar, kur u prek vetë, tha do rregulloj Partinë Demokratike, do bëj më të fortë, më demokratike do fitoj zgjedhjet. Edhe vetëm unë të merroj Ramën. Po. Por fakt gjithë dinë që nuk nisi për të punuar lëvizjen. E nisi për ta përdor Partinë Demokratike për qëllime jo politike, për qëllime të kësaj që bën sot, që të godas reformën në drejtësi asgjë tjetër. Dhe kjo po e mohon të gjenë kur nuk bën analizë politike. Ti ne hyjmë hak shqiptar, çoj edhe të thua nuk e thon për pse shfaqi. Hyjmë hak shqiptar. Ky është fakt. Ky është fakt. Po ky nuk është fakt, sepse Berisha nuk ishte hetuar atëherë, nuk ishte marrë në tim. Nuk ishte marrë në tim nga Spaku. Dhe gazetarët të mençur dhe kurajos. Dhe familjet mira sepse ajote nuk e thon për tetë. Jo, ta them unë, ta them unë çfarë. Kjo jotja vllaç premis e fitim zekthit, hipotezë është as fakt, as gjarje e vërtetuar. Nuk është premisë që nga Kina ajo jo. Po pra, në Brazili. Ja të tarëzoj. Kur nisi Berisha foltoren, nuk ishte filluar fare Spaku ta hetonte. Zotri, e dinte. Di rrugas. Dinte mo. Çfarë shikoj si përgjigjesh ti në debat dhe pastaj gjithë debati shkatrohet. E di pse? Ri fakt. Sepse bëu strukturor, bëu strukturor debat. Mbaro, a struktura e arkitekturës kanë bashkën të dyja. Ti po si ke fare ti, ikën nga ndërtimi. Po të donte të rregullonte Partinë Demokratike. Po të donte të rregullonte Partinë Demokratike. Ore zotri, edhe një herë. Nuk e bënte momentin që edhe një herë. Ndodhi ajo që ndodhi. Edhe një herë. Bënte më herët. Ti, po tash po të gjë. Ty faktet që Edi Rama merr zgjedhjet me Bajrat, ty të thonë që Edi, që Sali Berisha ka potencial kriminal, po dëgjojmë tani. Kush ka dëgjojmë? Kush ka folur para për Bajrat? Po dëgjojmë. Dëgjojmë. Un Bajrat vlla, un Bajrat. Un ti ke fol të gjitha. Un Bajrat, mos u dikon. Un Bajrat, ke bu bash, le të thuaj se. Un Bajrat. Ma thuaj seriozisht tash. Un Bajrat për Bajrat kam fol
kur Bajrat a kanë folur në 2017 për problemet. I lëm dekoratat për Bajrat apo të tjerë. Sepse po çfarë do të bëjë ky? Kjo është mungesa e strukturës. Un jam kundër opozitës, nuk jam kundër opozitës. Kjo është mungesa e strukturës. Ktu është mungesa e strukturës. Të bisedës. Tani e kishim bisedën te rithemelimi që Sulmon Spaku dhe Berisha ka bërë atë lëvizje që të vijë drejtësisë. Dhe ai tha një fjalë, një frazë shumë e rëndësishme për shkak të mua të gabuar që Berisha citoi dhe politologun Berisha si Rama, Ramën e mori të mirëqen, Berisha tha ka potencial destabilizues. Të thot Frido Mauzi. Dhe thot dhe fitimi. Unë i rrezoj të dyja për mendimin. Shumë mirë bën më nuk e rrofë. Po them këtë sepse zgjedhjet i vjedhin Bajrat. Ai të futet sparkat dhe ta shkakton debat. Po nuk ka për zgjedhjet. Flet për destabilizim të situatës në vend. Ne kemi fakte tani. Për shkak të spaku. Po ne kemi fakte tani, ju futën 2013-ën veri. Ju çfarë kur në kontekst flet Frido Mauzi. Po do të jemi raport me spaku. Po pra ka fuqi këtë po them se bandat janë me Edi Ramën. Në 2009-ën u bë eksperimenti që do merreshin zgjedhjet me mbi politikën. Un jam apolitik tha Rama, po ta mbani më në 2009-ën. Dhe humbi. Barazoj. 70 ca liuën me se të thash. 66. 2013-ën vëlla dolën dhe në gazet ka dal zoti Shalci e mban më mirë fitimi ka dhënë intervistë dhe ka thënë do t'i marrim të gjithë përveç se tha Mustafa Nano gjithë qelësirat bashk Shalci ka thënë gjithë elementet në veri do vinë me ne dhe mori gjithë kriminalët. Okay. Dhe e dihemi shumë mirë ai s'ka mbetur më kriminal fare ja ka dikush tjetër do na kam dhënë thuaj Shalci dikush tjetër po thuaj pra po kthem faktet pra po kthem dhe tek Tubi ka thënë Artangaç çati Artangaç bravo Artangaç. Pa pra, intervistë ka dhe panorama. Po pra, po unë nuk e mohoj të gjithë. Mbaron gjithë.